Patjetër që do më vinte mirë që prindrit e mi të rrinin vetëm, absolutisht që po, sepse njerëzit kanë jetën e vet, secili ka jetën e vet, fëmia ka jetën e vet, prindi ka jetën e vet dhe gjithë secili duhet ta bëjë të qetë jetën në shtëpi të vet. Pra në momentin që mashkulli martohet dhe femra martohet, duhet shkojë të jetojë me bashkëshortin dhe bashkëshorten e vet dhe jo të jetojë me prindërit, sepse jetesa me prindërit sjell konflikte. Ti prindin tënë e do, po ajo tjetra se do. Sepse shqiptari, domethënë funksionon gjithë bota funksionon kështu, përveç se shqiptari, sepse shqiptari, prindi shqiptar është egoist dhe do fin mas vetes dhe meshkuj shqiptar rrin mas fustanit mamas. Pra janë çullac mamaje që rrin mas fustanit mamas. Dhe juve ju vjen hidhur sepse ju kërkoni që femra, pra ju thoni, sakrifikoje ti lumturin, pra unë sakrifikoj lumturin time për një askam që se një fare, sepse atë prindin ati mashkullit u se kam asgjë. Unë sakrifikoj lumturin time për njeriun tim, por jo për një njeri që s'kam lidhje me ta hiq. Do thush ti po, jo po mashkullin e ka bëj prindi, po ç'më duhet mua më vlla dhe mua më ka bëj prindi se s'm ka bëj lopa. Pra, në momentin që femra ik nga mamaja e vet, i bie që dhe mashkulli duhet ikin nga mamaja e vet, edhe bashkohen dy persona. Po, ju thoni sakrifiko ti lumturin për një njeri që se një fare, ndërkohë që do më thonë që të plotësohet interesi një plaku, edhe për një interesin e një plaku, se s'është edhe i rijaj. Pra sakrifikoj i riu, lumturin për plakun, dhe për një plak që s'ka lidhje hiç me ta. E kuptoni sa rënd shumë jeni? Ndërkohë që ju nuk sakrifikoni asgjë, ju dini të lam. Pra ju t'jeni të lumtur, sakrifikoje gruaja juaj për një plak tjerdhur, 80 vjeçar, 90 vjeçar. E kuptoni sa rënd shumë jeni? Po e bëj shumë barboçe mënyrën e komunikimit sepse është për t'ju bërë barboçe. Pra juve ju vjeni natë që njeriu kërkon lumturinë e vet, sepse unë tek e fundit jam egoiste për veten time sepse më intereson lumturia ime. Nuk më intereson lumturia e plakut tat atje, e plakës tate. A kupta? Mua më intereson lumturia ime, pastaj vjen lumturia me mashkullin. Nuk më intereson lumturia e prindërve të mashkullit që s'kam lidhje me to hiç, dhe pastaj sakrifikoj veten time për dynjan. Pasha. Ktu për çef Zotit, te rafsha mos u vrafsha. Edhe meshkuj që dun mamat mas fustanit, të rrinë me mamat, mos martohen fare, mos kërkoni gra, ju që rrini mas fustanit mamas, se jeni çullat.